Përshëndetje, çfarë vjen në orë të ditës së djeshme, është bloqua rruga e Ajrit nga Peshkëpia drejt Tiranës dhe nga Tirana drejt Peshkëpis. Sot rreth orës 10 kanë mbizur makinat nga Peshkëpia në drejtim Tiranës dhe nga Tirana në drejtim të Peshkëpis. Rruga e Ajrit për momentin është e hapur. Ne ndodhemi tek bypassi në qaf Murrizi. Policia e rrugore është po monitoron situatën nga qaf Murrizi deri në Peshkëpi, po kështu dhe nga Tirana dhe deri në qaf Murrizi. Përsa i përket situatës në qarkun e Dibrës, nga reshtit e dëborës dhe ulja temperaturas dhe prezenca e akullit në disa njësit administrative të qarkut Dibrës dhe në rrugë, deri në këto momente që po flasim 70% e fshatrave në qarkun. Kemi një problem me lidhjen me Enver Doçin, përsa i përket situatës në Dibër, pra dhe konkretisht në rrugën e Arbrit. Do të provojmë sërish të rilidhemi. Enver, përshëndetje. Përshëndetje tani, tani, përsa i përket situatës në njësit e qarkut të Dibërës, ka patur probleme me energjinë elektrike në disa njësit e qarkut të Dibërës. Cilura, Kaleja Dodës, Selishta, Zal Darda, Zal Reqi dhe zona e Kollëbordës ka patur mungesë të energjisë elektrike, pavarësisht se grupi EFS është në terren, po punon për rikthimin e energjisë elektrike, po temperaturat janë shumë të ulta dhe lartësia e dëborës në zonat e thella arrin deri në 60 cm. Po kështu raportohet probleme me furnizimin e ujit të pishëm në Dibër, Burqiz dhe në fshatra Këmatit ka probleme me furnizimin e ujit të pishëm, pasi temperaturat janë minus 15 gradë në të momente që përflasim. Po monitorohet situata nga shtabi emergjencave civile, prefekti i qarkut Dibrës ka mbledhur grupet e punës dhe po monitorohet situatën për të rikthyer energjinë elektrike dhe përhapjen e rrugës, grupet e punës janë në terren. Por ma problema është gjura, që ajo nuk komunikon me Peshkopin, vetëm komunikon me Rëshenin, që është e blokuar. Po kështu dhe Kaleja Dodës, është për momentin një fshatrat e blokuar dhe njësia, që lartësia e borës në këtu arrin deri në 70 cm, ndërsa ka probleme në rruga nacionale, nga ura e Qeranecit, në Librasht është e pakalueshme, nga Kuksi në Peshkopi kalohet me shumë vështirësi, kalohet vetëm me zëngjis, ndërsa rruga nacionale nga Peshkopia drejt Tiranës kalohet pa probleme, janë rreth 12 bërpastruse, po hudhin kri bëskorje për të mbajtur rrugën e hapur. Ndërsa nuk raportohen probleme për të smurkin, me patur kontakte her pasere me spitalet, në shtabin e emergjentave, por nuk raportohet probleme me të smur dhe në të momente që përflasim. Temperaturat që kura përmenda tani janë minus 15 gradë, tu ku jemi na në bypassin e qafë Murrizit, por kena informacion që pas orës 15 mund të blokohet përsëri rruga e Arbit nga temperatura e ulët dhe ngrisat që janë në rrugë. Të e të zonat para prake nga qarku i Dibrit. Të kuptoj mirë, Enver, të falenderoj për informacionet që përcolle. Ishim në komunikim me gazetarin Enver Doçi për situatën dhe problemet e shkaktuara nga moti në Dibër. Do të